Është mëngjes herët në Kongresin Botëror të Teknologjisë Celulare, koha për një kafe të përgatitur nga një robot. Lëvizjet e ndërlikuara kontrollohen nga distanca nëpërmjet rrjetit celular tepër të shpejt 5G. Edhe në këtë botë futuriste jo gjithçka shkon siç është planifikuar. Teknologjia 5G më në fund ka arritur në treg duke ofruar shpejtësi mbi 1 gigabajt për sekond dhe vonesa tepër të vogla, një lidhje praktikisht e menjëhershme nëpër rrjete. Ekspertët thonë se ajo hap fusha të reja të lidhjes. Lëvizjet e vogla të kontrolluara përmes rrjetit 5G. Teknologjia premton të transformojë jo vetëm telefonat celular, por edhe botën rreth nesh, thot Paul Triolo i grupit Euroazia, i cili foli me zërin e Amerikës përmes Skype-it nga Kongresi në Barcelonë. But as you start getting into the really key aspects of 5G, like aspektet kyçe të teknologjisë 5G, si disa nga komunikimet me vonesa tepër të vogla dhe sensorët masiv, komunikimet masive mes pajisjeve elektronike që mund të gjejnë më tepër një përdorim industrial, do të mund të ndikojnë tek gjërat si infrastruktura kritike, pra do të ketë shumë më tepër të dhëna jo personale apo industriale që lëvizin në hapësirën kibernetike rreth nesh dhe që më të vërtet po shqetëson njerëzit. Për shembull, forcat ushtarake në vendet si Shtetet e Bashkuara gjithashtu do të përdorin pjesë të mëdha të rrjetit komercial. Huawei është një nga kompanitë që ofron rrjetin 5G. Washingtoni e ka ndaluar kompaninë të paraqesë teknologjinë e saj 5G në Shtetet e Bashkuara, duke cituar legjislacionin kinez që kërkon që kompanitë të bashkëpunojnë me shtetin nga frika në rritje se Huawei mund të përdoret si një kali Trojës për të spionuar rivalet. Zëvendës sekretari i Departamentit të Shtetit për Politikat Kibernetike, Robert Strayer, i cili po merr pjesë në Kongresin Botëror të Teknologjisë së Celularëve, u bëri thirrje aleateve që të bëjnë të njëjtën gjë. Ne do të vazhdojmë të angazhohemi me këto qeveri dhe rregullator në këto vende për t'i arsimuar ata për atë që din dhe për të vazhduar traditën e ndarjes së praktikave më të mira për mënyrën se si të gjithë ne mund të lëvizim me sukses në gjeneratën e ardhshme të teknologjisë. Do të thoja se ka shumë alternativa të tjera në perëndim. Huawei dhe qeveria kineze kanë hedhur poshtë këto akuza, por Australia, Zelanda e Re dhe Japonia kanë ndjekur hapat e Washingtonit duke ndaluar përfshirjen e teknologjisë 5G të Huawei në tregjet e tyre. Evropa është ende e pavendosur. Bashkimi Evropian në veçanti dhe Shtetet e Bashkuara duhet të sqarojnë këtë politikë, çfarë do të thotë ndalim ose çfarë do të thotë një lloj ndalimi i pjesëshëm dhe nëse ekziston një rrugë mesme që mund të gjendet këtu. Pajisjet elektronike tërheqëse tashmë kanë demonstruar potencialin që pritet të ofrojnë rrjetet 5G. Por pyetja se kush i kontrollon këto rrjete dhe të dhëna që ato mbajnë, duket se është shumë e rëndësishme për këtë botë futuriste.